Jo, përshëndet e shqipëta, mirë sa erdo, të një video e re. Mirë po jo për gaming. E dini shqipë une, ku të thom video e re për gaming, dini se për bëj gaming. Ku të thom vesh video e re, man and man. Se e një mësu mo. Shtu që shqipë, që ako me bon sët, onsht, oh my god. Nuk e di a onsht një ide e mirë që e përbojnë nashta kom mi bon vetit problem. Po menej trupit, amo ej, ja vlin. Po më nej, nuk ja vlen me myt veten. Jo me myt, po me lëndu. Po nuk pesoj që është për me lëndu. Kështu që veshë keni po dhe në titull. Se gjithmon titullin e shini, pas ta e dini se qa pëndodhë video. Apo, të më thonë ku dini, e dini se për shepo da. Oke, okay, u bëna e minemi sa më... Okay. Të me thonë shipe, 100 që pova. Oh my god, me po me më po në i kushtë të tej. Tja je budol. Oke, okay. Të me thonë shipe, 100 që pova qalë. Niqin që bo pa komi hungur. Pse shipe kon vendos me bo që challenge është se këtu në Kosovë s'ka tjetër po që bo pave. Shkën në qytet, apo që që thënë këta në shihir, që bo pa. Shkën atje që bo pa, shkën këtu që bo pa. Më falen që ka në menu që bo pa qyfte. Që bo pa t'jeno vlo, jo e dini ma mirë që zhdo njëri i hanë, onë që shtu. Spese që është najkush allergjik në kësi sen. Dhe me thënë shipe kome shku tash me i blej niqin që bo pa. Të gjë bapturja. Nuk është që kjo video si loj vlogi. Vlogi, ja vlog, po kom me marrë më dhënë telefonin, kamerën, edhe kom me shku jashtë. Amo, po. Kështu që po, qështu kun pos. Të më thonë po ikum, okej, okay? Po shkojnë me i bli. Oh my god, niqin që po pa. Amo, pak kajmak, se kajmakin në më trosh, se jena të këshyrë pak. Oh. It was at this moment that he knew. He fucked up. Edhe, oh! Oh, sa unë zi kjerë, më falni, oh my god. Unë zi kjerë se deal po ko shumë ishime, pa shalon. Tash dhe sa të fton klima, që janë isi pak me fton. Okej. Okay. Kuku, pa shalon, a di sa e nëzit. A din në deal për nëzit kjerë, jo vlo. Okej, okay, dhe më thonë shqipe tash për nisna. Për shkaj për marrë një shak. Se me ton po kom qef me i kry shta pun. Se vet do të mjallë shu zonin muzikës. E muzikës unë jallë shëj. Se i kam të muzika shqipe po ko copyright. Shqo që e për maqat shokun edhe. Po nismi. Së për diam i vun synzo të. Ta këshu me qysh po dokna me synzo. Mas po më shena i fem. Oke, okay, shqipe ta shena të shku e. Të më thonë shok jem është të mamojt kamire. A e të ma... kamire në të mamojt. Edhe po shkojna të më thonë me i morë që ata që bo pa qysh e thash. Kuku pasha zot, el parmenet ashtë ku qka e ty shqipe ku ti thom 100 qe bopa, ha? 100 qe bopa. Me thon aj kom e menu shqipe se mos kom na i dosëm. A në realitetu në kom i thon shqipe dosëm. Se po vjen morë, pasha allojnë, po vjen morë shqipe mi thon që për vete. Se thot e, a e tranutja, a i njeri dhet me nëzipia. A mu mi thon për YouTube, për challenge, a i senje, ku be di. A mu në shpesh hotë që aj, i ka shumë të mirë për që aton për shka që aty mi morë. A për dhën ti, ha? What the hell? Ok, shqipe s'po fulli ma shumë se e dini qka qka ko. Dhe me thonë që tu janë tre pjota me salot. Unë salot i dhe është më si qitë, po i paska që tre salota. Tu tirat që tu janë do këtë edhe do që bo pa tira, apo salot, nuk e di. Po do kënë jo, po do kënë si që bo pa. Se unë jam shumë shkajtë që kjoj personë që i bënë edhe tha... Tha të bëfshë mirë kur që ozë të tjetër. E që tu shqipe janë që bo pa, që ku pas ka ndojnë. Oh, kuku, nishin që bo pa. Okej, okay. Të me thonë shqipe ku mu ko një challenge shumë... shumë një challenge i vështirë. Po edhe i lezeqën se... Okej, okay. Ata shqipe për punizmi për shpi edhe shina ati e mazit të i hopë, okej? Okay? Për shëndet e shqipe dhe njerë për thom. U këthyam. Kur që ishën të borat me qëta flok. Gjithë që të përmë duke që këm në i hapsirë. Në realitet s'kam. Ok. Dhe me thonë shqipe që ton e ku morë. Pse e ku morë këto? Ju pedini. Sepse mi qitë që boba. Se ata janë në për... Mi qitë këtu për me po dhe ju ma mirë. A dhe në ku morë që të pësinjë. Që qëtë nona pite. Po di mira Davis, jam ku ku ma mjem, shumë i bjen furt. A, për pak sëm për nëreqi. Do lulia te vunori, do lulia i not,
Kamehameha. Ce bo, pat edhe po i qismi këtu, kene me i po sa ko. Kuku, o, Allah. Qfar challenge, shipe për që challenge, bë një lojk, ha? Oke. Qe? Qe shipe? E, qe ku poskon pa loma, për me i fshin durt. Problemi ma i madhë nuk është challenge, ja unë piho, po problemi e ma i madhë është për momentin flukët. Puff, qëtë, vesh pak, dhe me thonë shipe që tu jenë salotat. Unë ju thash se salotat s'ko me hongër, se salotat ta i tha vesh merri na po t'japim bonus. Aden, unë e salot s'po dus, unë e po duk t'a thot mi hongër, se me salot ke t'fryn salota, as me buk s'ku mdor se dhe buk ka t'fryn. Dë ban, oke, që tu se di qka ko, ta shojim tash. A, shipe, e din që ju këti kini marak, që e bopat. Pret. A, a mu, shipe, pasha zote, të që këj persone që e i marë që e bopat, shumë i bën të mira. Mu i me thonë ma të mira në Kosovë. Ej, s'o thonë që vesh këtu, ka mos ko të mira. A mu, une të që këj nuk e ndrej këto. Ja, nisen me u bot durt, me i njërë. Shok jem o që du të më këshyrë. Në që se nuk muj me hongër kret, ja manimën ky. Okej. Okay. Oh, këshyrë në ishqive. Vesh pak, që ta njëherë për i lonë. Vesh pak, pishtive thëmë që tu në përkis, e? Okej. Okay. Që e shqipe, këtu jenë disa prej që bopave. Aden, këshyrë në ishqipe vetëm sa të bukra i bëjnë. Këshyrë në. Në ashta. Qa po kishë është mërë pa... Këshyrë në. Këshyrë në ishqipe. Shumë bëj bëjnë të mira, bë. Adha i... Adi shka i ku më thonë. I ku më thonë pjek i mirë, sepse këm misafir. I ku më thonë shqipe këm misafir pjek i mirë, dhe me thonë mi ka bo për qifi, qërne. A nuk o të edhi taj që misafir i veti 14 i e mëne këtu. Okej, okay. Dhe me thonë shqipe apet ju thash, 100 që bo pa janë, pasha zotin, nuk e ditë, po bëj bëj zotin se nash taj i ka qitë 105, ka thonë ajtë 5 pja e gratis. Amo, kina me i një, kini me mnije dhe ju të i një, okej? Okay? Dhe me thonë që, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dhe me thonë 20 i poska shtim veshtë të qike, fix 20, tash edhe këto tirat. Tash ta marrë me që tonë të mollën. A, që kje po... Opa, dajen rëzu të pusht. Op, ku kur rëzuën të pusht? Shumë posra. 100 co, po vla, dirësa janë. Me 100 co, po në 3 familje. 4 familje. Ha. O, dhe lo ovulli ku ka të i dalë. Ku ka të në zeta. Po ajmi i bënë për qefi muve. Njerë shqipe ku menu, thëshëm me blim mish. Me ble mish edhe me i pjek, amo e kom dit që onë shumë katastrofë, adin sa koha më shkën të i pjek unë në skar. Ma mi e bleva të goqë, me qysh i bleni edhe ju. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 37, 38, 39, 40. Ata pjanismi me ka 2. 42, 44, 46, 48, 49, 50, se jem të njëzë si kur kujem ka një vugël. 50, a thash 50? Se për ka bëj, okej, 50. Mirë, të më thonë, qëtu jenë dësës, qëtu ka njëra, 52, 54, 56, 58, 60. Tash na ka jetë edhe që kjo që është e fundit. 60 apo? 60 që edhe që do 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 89, 90, me qëta që qita, se e ma vitë.
92 94 96 98 100. Po, edhe mos te kisha ditë mini, unë e apet 100 funi në kona, që është të shqipe, që 100. Vesh pak t'i fshi dure shqipe se ta shqia u kalze që shdukën pi ofër, oh my god. Kuku sa të bukra, edhe këshyre që shmi ka pjek. Kuku shqipe, vetëm qeni i hani shqipe. Arru, arru. Qënë? Arru. Qënë? Se supe këtaj ma shumë se po tutna se po derda. Se kini i din sa kome mëllim të Barki. Nej se Barki së dhem pëtyne po Barki që kome hongër shumë. Edhe njuj, njuj të ftoft. Okull kuka. Dhe ma thonë shqipe unë nuk jam tu e bon që challenge-in që kome bon vazhdimisht me ushime. A din se tash ju menën e thënin mos ja ka nista olon të tash me bo video vetëm me food challenge. Se janë do youtubera. Si shqiptar si tja është që bëjnë challenge vesh të hongër. A din e provova, këto e provova. A din unë jo. Unë që baba që pibojnë vetëm jashtë gaming videos, ju e dini. Pse? Se shqipe që si challenge s'keni pote une, onë qashtu. Njëherë me Nova thasht i bëjnë 50 që baba. Po thasht 50, hajde ta bëjnë pak për mili mesatoren. 100. O, oh, pasha zotën shfarir. Era grill, era mish, era që baba, era lezet, era i njërë. Kështu që shqipe edhe njerë këshyrëni, se s'keni mi po mu. Dhe me thonë, s'ko mi hongër, nuk është qëllimi që soj videos, mi hongër unë e krejt. Së unë e, së në mujë s'ko sh... Ne, se nuk i djetë, ej, nuk i djetë, ama apet shumë janë. S'ko shonës. Kështu që shqipe, ko mu mundu me këshyrë limiti jemë, sa është, sa po mujë me hongër. Me bo mi hongër 100. Ej, a ko shonës mi hongër 100? Arë? Dhe, shokë. 100 me bo me jongër shqipe, zbesoj. Amo ej, ta këshyrëmi. S'kemi shqipe as buk, as kur gjon, vetëm uj edhe mish. Kështu që challenge shqipe startën tash, nuk e kina me shpejtësi, për shemo, sa shpejt piho, ose me qitë këtu minuta tune. Nuk kina to e bon shqipe ashtu. Na pihojna për shqipe, sa po mujna me i hongër. Kështu që shqipe kina me këshyrë, 100 copa janë qëtu, mundi edhe ju me i nje, në ndërku që une jem t'i hongër. Aden, se asune s'pë dit tash sa. Mirë po, do e shojmë. Për janë ismi shqipe prej të porës, oh my god. Kuku sa të mira. Oh my god. A din sa të mira kukën. Pash, unë e dit që shqipën ky. Amo kësa jere e poska knoq. Po mene për të mirë. Oh my god, janë isa mungi. Okej, okay. Me qëton pens, apo, se men t'i këm këtë t'i tërka. Nif një ju, shqipe, njef një ju, okej? Okay? Që kjo është e pens, apo? Oh my god, Okej, okay. E pens, ta. S'kam kur gjanë dorë, se me njeni mës pijgjuj për tuk, okay? Jam tip fare shqipe, nuk po du, unë e challenge-in jam të bon për vete. Unë më konë që du me bo naj montaj, naj sen, unë e... që tu e një të i po kretë. Okej, okay, ta marrë pak da pizë. Oh my god. Okej, okay. Shumë të mira, ekstrem jenë, po... Oh my god. A dini shqipe çka po qëtin edhe ma shumë me hunger është se nuk i ka as shumë të vogël. Që këshurën e sa është e modhe. Se dikush me nënë që onë shumë e modhe. Dikush me nënë shumë e vogël. Që? Dhe me thonë Dhe me thonë që Sa gisht i vogël. Që? Dhe me thonë nuk jenë të vogla, po asë të mdoja s'jen, se këta ku të piqen, janë isën mu zvëglu, si shdo mishë, që? Amo, ko gjatë mdoja e në apet, kështu?
Kështu që mos menen që janë shumë të vogla pi hajun e sikur sheqera. Jo, jo, të mëdha janë, kogja. Dhe me thonë, po më duhet me dy kafshime me hunger. Ka njerë me një kafshim, se peshtin direkt. Oh my god. Nuk e di sa kalori komi morë për që ty një. Amo, duhet me njerë me bën e stërvitje në shpi. Okay, arsyeja shqipe se nashta e di që keni me mpyt pse s'pi jap shokit. Qëllimi pse s'jam t'i thon këtë një herë është se po kam qef vetëm kështu se është challenge jeme. Unë e di 100% që s'ka shans krejt mi hunger. Çata që sun mui mi hunger ja jap këtij. A mos po kam qef një herë mi dhon këtij se pastaj mup mund, domethën county, mup mund domethën çaj çaj sfida apo më kuptoni? Po kam qef unë me kështu sa një herë. S'po kam qef mu përzi ky. Edhe ku marru sa i ku mongër tash. Ku marru shqipe, pasha zote nuk jem të i mojt men qëtu. Se s'kam për shemull me i shkryt diku nëse thjesht nuk e di shqipe sa jem t'i hongër. Kam e këshirë në fund, unë po ha sa po ha. Kur s'mu i mo që thëm bark i po më dhem. Thjesht kam i një sa ka njët. Okej? Okay? Ju mundi me i një në ndërkohë se unë s'un po muj. Ok, bona shqipe pak ushtrime se kinë se me mëro buga në ven. Oh, shqipe më kalëzu drejt. Une këtë challenge-in ma shumë për po e bëjnë edhe për ju. Se bukom qef shqipe me e bëni. Se vetë fjolla challenge i bjen që ti pe sfidën vetën me diçka të mollë. Apo kuptani, se unë kisha mu shembel mi ongër 10 që bopa dhe për sa sekonda apo për sa minuta apo mi ongër. Amo bukom qef sa ma të vështirë me bo challenge-in. Për arsye që ju me thonë wow, edhe me bon like. Kush e bon like kur ta show live këtu në Kosovë apo në Shqipëri, kur ta shoh, sa që bo pa i lyp qaj, kom ja bli, kush e bën like. 100 mi lyp, 100 ja bli. A mos besoj që i hanaj. Më falin shqipe se pun vjen ka jerë me guksu, se s'kom, ej, s'kom faj, pa shalon, s'kom ku me qu guksimin o vlo, që vesh mishim të hongër. Nese, pije energjike, s'jem të pi me kiselin, po... A më një shqipe ju me m'kallzu, sa i kini ju limitin e që bo pave, sa i kini hongër mas shumëti. Në ndërkohë që unë jem të i hongër. Oh, me shqipet e mija. Mi ka thu shqipet drejt. Më zgabën ju me bo që challenge. Oh. Oh my god. O shqipe, unë e mot jem ngi, po do me thënë jem full. Oh my god. Huh, nuk e di saj ku mongër dhe i tash. Ky nuk i ka nje se është në telefon të nejt. Vetëm ju e dini sa. Nese unë i shë komentet. Oh my god, ishola sum kop naj. Qysh me i mor krupët, qysh tajm na, den me tord me vjall, ishola ju. Oh my god. Oh. Oh. Na te mor me vjall. Ja. A po të me këku një, e se të merë një ata. Vesh me dur.
I tham shipe këti shok, këtë pak. Dhe me thonë njihni që i ka morë ky, jo ky sa ka ungër edhe unë. Po vesh, vetëm ky. Merë dy, merë, marë ma shumë. Se ti s'ke ungërish, merë se mush me shumë ungër. Merë ma shumë. Merë, merë. Merë, full. Oh my god, kukuaj, pasha. Adin, që ka thejnë ata syni unët? Për nëllë ka syni dikun. Që thët dikush, syni unët, sampë unë e ja, 70 që ba pa thot. Se dikush menon, hajtë se i ha thot. Ama o ishi beshtirë koka, pasha alloj. Që kina është ta me 10 copa në gjinja, se i kja mërë maksimum? 10. A përshë është 10. Se sëmë pa forë, se o, bjallë. Merë edhe dobe. Merë, oj merë, se unë e pak po mëjë pa usë tani janë gjesë edhe. Kalzeja sa pi morë është kamires me ditë. 2 copa, të me thonë edhe porës 2 i murë edhe njënë. Të me thonë 3 i murë, 3 po porës. Ko, 5 i morë porës, ha? Me qëtash 5. 5 me qëtar. Oh my god, kuku qëfar challenge. Oj Shqipe, adin jëm të e një vetin që është të morë me vjallë. Pasha allojnë. Jëm të tutë si ta edhe njënë ka me më kopë të vjallë. Tëse, po e njej mrena. Se kur e mora që ato të funit, dyqysh më boni ngoj si ua, ua. Ajde me bismillah, a bona bismillah, ma nuk e di, bismillah tash. Ah, si jenë të argjit ben unë, iqë si jenë të argjit. Sa po, alo si jenë të argjit. Një qimco, pa po, i kanë 4-5 familje më borë. Së më ishte ma, a? Po jem të angër, une. Sa jem me dresin? Pasha, i din se kam sa i kum angër. Shqipët e din. Më ka dheni Shqipët dhe i qëtar sa kum angër. I shalla mi kini një mirë. Se une, alo si më të mujt mi një këtu sa ko. Se ko alo, alo ko shumë, këshune. Si janë të argjit, be? Si janë të argjit, bur, iq. Iq, si janë të argjit. Me bo me aqu nëjt qenit jasht, që tu të une posilën ka jerë. Me bo me aqu që tepsin, as 2 minuta nuk shkën, rap shta bëjnë qenit. Isha Allah bile 50, ja 50 shumë ha, si ku mover 50 ha. 30 si t'ke përri mira. 30? 30 ta ku më rrinjë. Ma shumë më së 30, farë ma disa ku mongër përës. Shumë ku mongër përë. Kuku. Pare me në ku ta shë baba qëtë video. Farë. Ku ta shë babi qëtë video. Se ka jërë më këshyrë një YouTube bë thëtë, aha, ku shumë këj. Ku shumë mërë këj dhe ta jetë tia. Se kështu nuk më përcjel shumë vetëm. Ka jërë që i bjenë synë, se smirat me kësi. Kur ta shë thëtë që shmërti kjo mërë që ka qa. Oh, ne se mami e din, se mami ti i kalzova. Mami njerë më tha, o, tha djaljem, o, son shumë, tha djaljem 100. A e me ne se pja o në kredi, i thash në mufësha mi hunger. Unë i thash që po më në në sa po ha, jo mi hunger kredi 100, a i. Ju nuk e dini që shem të unitash, ju menë njësë, o, ta ullon të në qep, ko, apo qëfar dhe mërë truni atë më dhejnë, goja atë më dhejnë. Borë kjo dhe mdojnë, pasha Allah, po ta këshyri e dhejnë sa po mui kur s'mui e nali thjesht e nali. Kumëro Shqipe me një situatë, sem të dita me vazhdu a me nali. Knena Shqipe shumë e kom borë. Knena Shqipe po thom, po kom qef me bo ma interesant për me rrit dozën. Apo kuptoni, challenge i qëtin kinëse dishka ma shumë me bo. Si kur në futbol, ku t'jep golla, thato, po du ma shumë golla me dhonë për mu bo ma interesant. Qështu edhe une? Amo paramenën e Shqipe edhe pse të ndizë, s'ku më ngërbuk, prom, mbrom, djetë, dhe me thonë e kom posë me një restaurant një dorësëm
E adin që shkon në restaurant edhe që han, adin aty ka pak. Amo ka pa, pak komongër, adin vesh salat edhe nashta naj bisht pulës. Amo ka qen ora 8, dje, e prej dje shqit s'komongër heq. E adha mi kalzu drejt shqipe pise komongë Kosovë, iq s'komongër shumë bukë tu. Se ti qysh që po është shumë nxehtë e nuk po të hajke buka kur është nxehtë. Ma shumë pijet, po të pishin, uje, sokat. Se më të di që a me bo mërbur, oh. Edhe që to dytë funet pja, edhe mos po mojë. Fertig. Finish. I'm finished, bro. Që ta dyjat. Shqipe. E kryta. Challenge. Që ka që ka po. Spo muj mo. Muj mi ongër ma shumë, po tani une kom probleme. Se dish që ka ndodh me mu, vetëm jem të e pa që sën shmirë dhe shka. Që ta dyjat. Që ta dyjat pja. Që me burë plët ko e. Oh, sërne. Si janë të arëgjue. E së merë dobe? Po e, si që mërë së ka? Po e, në dhe hatë, kërëve të anje më hapë. Që edhe që kërë e fumit. Kapi për me grusht kapi. Që ashtu, kapë më shumë shtime një guj. E jam jashtë shqipe e onë që kërë e fumit. Së pa mojë më okrë që alajnë që ushtë në pa mojë. Amo, në qëfë se i kumongër ma shumë se 40. A besen që i kumongër ma shumë se 40. A i nje, më qëfë se pëmujnë ata shmi nje. Ha? Merë edhe dhe që t'ja di se kjo ngër, 5 porës 8 co pa kuj ka ngër. Ajde zinje 10 se ndo këtë edhe 2 nuk i nje. A i ke nje këtë. Aha. Ajde i nje me durë, vish pak. Oh my god, shumë pëmujnë. E mora shqipe që t'kesen me ishtin që bopat n'kese. Dhe me thonë ti edhe 3 i mora. Dhe me thonë zije kjo shqipe i ka ngër 11. Amo njerë pja nëzon 10 që i ka ngër. Ta është e kuptojme. Pishtin shqipe n'kese. Qa ku i kini edhe ju. Dhe me thonë me ka 2. 2. Se s'pjo rajnë pa shazut që 4. 6. Ma i kesen tipe. Vesh maj me diturë. Gjosht, apo? Vesh maja që shtu, në vesh qeqes. Qe? Gjosht, 8, 10, 12, 14. Gjosht, 10, 12, 16, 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
të tri. Ti ke ndër ti ku 27 copa. 27? Po është zotin, ma shumë më këmë më mërë. Po është 73, ja, ke? Po. E 27, ja u bëjnë në qimë. Sko... Po është zotin, ma shumë më. Shumë, atë dishë më sa kësa këmë më mërë. Po është zotin. Aaaa... Da me thonë që ka shko, ka shqipe limit i njërit, i shqiptarit. Po të kalën e unë. Ti po më kalën, a? Po së di. Ja, më, kjo është pak ma jollë se unë. Këti i dalin venat në përkram mu jo, se unë jem të bo bëlk. Po fryna ma shumë kështa. Da me thonë shqipe... Uff, ta shqipe që ta që bo pa qenë që tu. Kesja është e poster. Po i... Ky po ha dhe pak, pi qaj posht, te mami, mami i merë dhe me hongër, baba nashta si dhënë, zbezej baba si hanë këta fërë, baba ma shumë gjellë, në pasule, gullash, qëta i ka marak. Qëta që jesën thjesht ishtin furë me nejtë, pas taj nashta nesër me t'i hajna. Po, dhe me dhe shqipe, nuk e diju nëse ku mongër fix, i njejëm, 73 kenë, që se kena gabu në i sen, ju shqipe këtë na keni po, ju në kalzëni, amo mu ka dosh, mu ka dok që ma shumë se 14 i ku mongër më bu. A din mërsa ku mongër, cëk, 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 cëk. Andes, më balë një nga 30. Ky tha si ti janë 30, tha bravo të kë. A së 30 që se pës nga më rinjune. Oke, okay, nuk e di shqipe, ju më kalzoni, ka që ka që shqipe kjo video.
Kështu që shipe, mazi jam në Kosovë, që ose kini ju në ide me nëj challenge të Kosovës, sa jam këtu, ma kalzonin komente me nëj ushqim që ai ko Kosovë, apo me dishka. Thjesht shipe që kjo challenge me që bapa nuk ma ka thonë kërkush për juve, thjesht vetë më karon në men. Adhen, s'ko marrë nëj koment të më thonë bën challenge me 100. Kështu që, që kaq, që kjo kon challenge, po ishtë qini që s'ko nëj njëri që i ka 100 supa, për post nëj njënë që është që apo dhjone, bish, sigur deri mal. Apo, jo, s'ko li dhe që është edhe i frëngët, ne kush edhe joli ha shumë. A mu kone pak ma joli ha, nuk e di. A mu... Se ka apetit shumë. Apetit, po, dhe me thonë, në Amerikë është njëni furjes peta, se di që është tirat, a i shipe han shumë. E a i kish hongër që ta bile ki kish tonë, këta vesh sa për me i kryt, po. Pak, shumë që shipe, ka që ka qenë kje video, shumë vajmë dhe gjeni, shumë më zarën shipe me bo like për Borkin tem, son shumë dhejmë shumë. Edhe komentani, mos harroni që beqesh me moda me bo subscribe. Ju urit zoti dhash pasoj falem të shenjë da gjithmonë të nëjë mirë pa është në të shimi shumë shpejt në vitirë të rrallë që vinë. Zgatë të durën, zgatë të durën, bënja me dorë që shtë vesh. Që të durën. Ciao.